Unë e kom marrë njerëzit, a kom marrë njeri unë të folim në shef ta s'ku për dika. O ti, basta, unë kur kom dëgju emrin tem, se ke përmend, kom marrë direkt ty. Ke thonë fal kur e Po. ke zbulu që është keq kuqe? Unë kom thonë fal se jom... A ke thonë fal? Po, kom thonë herën e A parë se nuk... kena, se kena ballafaqu? O, çka e kena ballafaqu, se ti ma more mendjen mu, erdhe nëpër cepa Po si... kur u ula aty erdhe që the, në qosh aty, më po zune, kur të u ula folish aty që u vetë. more tre Jo. çereku me Albën se sa me mua. Po, pse kom për pat një lloj muhabetin. respekti ndaj te Ha, edhe A jo them mund fal du të pastaj që shmangi. të erdhi Po Esteri pas që kom tha se ka gabu. thonë këtë gjë? Si? A them fal? Kur erdhi Esteri që tha jo nuk e ka thonë kështu? A them fal? Kush tha më fal? Ti a the? Unë të nuk e di, A nuk e mbaj kërkove mend çfarë fal? thonë. Jo, nuk e kërku. Nuk të kom kërku, po Jo, as shumë pak. mirë pas kom bo. Shumë mirë pas kom bo që as kom Atëherë, kërku falje. komplet ato Se çfarë mas thoni për Esteri, tjerët jeni po ju. nuk kom ardhë të t'i them se s'kom dash të bi në këtë pozit me ty. Edhe katër muhabete tjera që ke fol ti për mu, kanë ardhë mi kanë thonë, nuk kom ardhë se s'kom pa të rëndësishëm Ti vitë t'i them. shumë Po faleminderit tani, për- për tani shtypjen, do t'i mos më tregoj bë përshtypje. gjitha edhe ç'a të kem do thon fytyrë. Edhe po thon fytyrë, ti je skuth, ti je i lik, ti je zero, ti nuk je njeri. Se ti me qenë burr, tamam burr, vjen mi thu mu. Jo shkosh eh, ti marrish këto në për recepa ti thush. Edhe veprimin që e bone për Ronin, je Ti njeri kur përmend- tradhtar e që ata ngul shpinë, mbas shpinë thikën. A more vesh, që ajo i je. Ke ndejt Ju- tan natën me Ronin për për bukt, për ta mbaj barkun eh, plot e për të pat mish ti, rahat e bone agjë edhe bone që të më prekish mu, se ti me mu e ke, unë atë e di. Ti me mu e ke. Ti e bone pikërisht vetëm unë ndjehem keq. Ky je ti. A more vesh? Bigi, Ky je. e keni ja, mush këtë unë ti fermë thon me fytyrë dhe dije. bërtizma E e kena me se kena. toksicitet. Ti je ky. Ti je ky, toksitek, No, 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 jo, ma no. mirë toksik se sa ti, si ti Jo, më idiot. keq është toksik. Ti idiot je. Është shumë më keq Ti toksik. je idiot. Është shumë më keq. Idiot je, toksik që kam une. Një i çmendur Unë një jam nuk vend jam e çmend toksik, thotë. unë ta thon fytyrë çka kom basta. Unë nuk kom frikë pe Bigi, askujt. unë e pash Edhe nuk mbrëm kom se si frikë u se si dal transformove. ë, Je jashtë për të publikut. ardhë keq. Nuk kam, unë çka kom problemin me ty, e kom këtu e kom kriju, e këtu ta kem edhe të vazhdon edhe jashtë ta kem. Ti për mu e ke vis, nuk du të të shoh. Edhe për mu. Kaq. Shumë faleminderit për përshtypjen. Me nder E qofsh, pranoj. me nder qofsh, se me një njeri E pranoj. edhe personalitet si ti nuk du të kem punë as mirdita, as natën As e mirë. Kuka, as Mirdita, as kërkush. Me 16 gusht, në Kryzi, absolutisht. Këto ça ke fol për mu, e ça i ke bo, nuk i llogariti se s'kom ardh as të thom. Se nuk kom th- dasht hiç ama hiç vjen arsye. Po, puna e Ronit. Po me punën e Ronit ti e ke marrë X-in te unë. Me punën e Ronit e ke marrë X-in, ke tregu se sa xheloz je. Edhe sa i mjerë je. Kjo është e bukura e lojës, Xhelozon, juve t'i se ti kuptoni mundoheshe, situatën. a di çfarë është problemi, se ti mundoheshe si Roni dalish, se Roni Mm. ishte pika e djalit edhe krejt e dojnim eh, Ronin se Roni nuk u përzite as debate, as gjënë, ishte i As drejtë. e vën dyshim Ja, këtë po, e ti ndroje të bëhesh si ai, edhe pi inatit, se s'e mbohesh si ai, se se ne mbajshe në vete, Mhm. se ndonjë cep shkojshe folshe edhe dilshin gjitha muhabete çka ke fol, Mhm. edhe prandaj eliminove Ronin. Se Roni sot tash ti do dalish ai djali i mirë. Jo, s'je, nuk je, edhe s'ë ndalish asnjëherë. Këtë ta dish. E bukura e reality show është juve t'i kuptoni lëvizjet e tjerëve, kështu që po ja le juve t'i kuptoni. Mos Ti vazhdo me Lale, ta. Se gjyna, ai mundohesh se si e si të na zbusë Jo, do gjithëve. vije Roni, do vije Roni. Ti vajte ja fërkove shpinën për t'i gjetë vendin e butë. E ja ngule thikën. Po ai çashtu bën be, ai uh, para 5 minutave shkon folën Nuk për mu. rrihet dot, a, Mase, nuk rrihet a dot. Bigi, a, Nuk na na, rrihet dot a pa Bigi buxhet. vjen mu me me të mirë merr. Thu më be vlla, mos shko ti thosh Nurit e filanit e fistekit. Qa kom une? A ke ti një problem? A të shkoj nerva une se si jom si karakter? Thu ma në fytyrë. Me Nuk e atë- du, me nuk e atë du, që ke si bë karakter mbrëm, si me atë nuk që e ke du. bë mbrëm, Ja thon fytyrën Më ka dhe u ardhur kry. keq me thon drejtën, jo që më shkon nerva. Si? Me veprimet e tuaja mbrëm ka ardhur shumë keq. Me domethënë, veprimet se e mia si, i ke se qa- meritu, pak se i ke. si je- Pak i ke. Une? Veprimet pak Për edhe mu, ma zi mu do t'i s'm bëj, prishi ma punë zi do fare, t'i se unë bëj. fleta gjumë Ma zi prap. do t'i bëj. Po, Mu për s'm prishi psikiatri punë jam. fare. E çmendur jam. Do të çmend edhe ty do të marr me gjithë ë, me vete. Po problemi është që nuk mundesh. Aha, nuk mundem. Do tregoj unë a mundi as mundi. pa Do vazhdo, tregoj. je pa Prandaj vazhdo shkove me qash ta, ke je pa Pleskavica. Vazhdo me ta. Shkove qash te Pleskavica. Prandaj nuk mundesh, mundem. A di Qa- ç'a qa mundem? trego ke, Unë ne mundem burni 24 që orë ty s'duhet të me shku çmend, te o budall. te- 24 orë mund të çmend. Po kom respekt ndaj grus tënde, se për ty zero. Të ftoj- Zero. të ftoj ta Zero. bësh, Bigi. Zero je, zero je. Të ftoj Edhe ta zero bësh. të mbetesh. Mundohesh këtë fake bosh, mazi se kjo keni zbosh. Po ti je i mshefun, kjo bile apla është budallic. A ti i mshefun je. Të I ftoj ta mshefun bësh je. Bigi. Të ftoj ta bësh. Big E War. pranoj Pa, te don kështu, ti. e Shoki pranoj Albës kështu je. me Big War. e pranoj me kënaqësi. Shok mas njëri tjetrin. Big War, jo si e di për zotën, si e di. Nuk Jam ja shok si e mas di. njëri tjetrin. Nuk e di. Jo, jo, me të vun peshore, je më mirë se ai me të vun peshore. Mos Besta, veni bravo. peshore mas Se je ma e ka, unë jam vërtet, vetë. je ajo që je e vërtet. Po të paktën ty ti thojnë sy, ati ja thojnë fshehtas gjonat. E mbrapa normal që të Te dyshojmë. ne. muhabeti që ke me Big Bastën, mbajeni me Big Bastën, mos keni pse të më përzini Ja, te bravo. muhabet. Kjo ishte As krahasim, as asgjë. Bravo, krahasim do bëjmë në të Krahasim do bëj se këtu je. Bëni sa doni, prap krahasimet i keni mbas paragjykimeve, po mos i kthehemi aty E di, muhabeteve. e di se unë e di se si ndjem, e di e unë si jam, po, po, unë për atë jam. Për atë jam, se atë natë unë kom dash mbas atij dal. Me këtë që ka bo, e një veten lojtar të fortë. Po, a di se ni, po që atë se ky e ka atë egon mendon se, oh, e ça kom ba unë, unë ja di ato stila aty kure. Ta ça bën unë. Lusu, Tak, lu, lu, Ja pa, preva pa, Ronin. lusu, lusu. Tak, e nxera Ronin, unë e veproj kështu, unë nuk veproj as si Olivir, ato të bëj. po la, la, isha la, la, unë, ose Unë e bëj kështu. Andueli, Po ishte ti shumë e shikon kuptueshme strateg se i ka me ne. forti, edhe ti Po me shikon një me i atë- mençun, ti na kishe Mos lënë neve ja pa fut buk. kot të plak. Edhe Ronin, E di sha, me kohë Roni, ti shkon vetëm Ron, e, Begi, e, i lëvizjet e nominu pi tuaja, publikut. lëvizjet e Okej, tuaja. publiku e, e zgjedhi. Ti e pate një shans dorë, ti nuk ja dhae. A ti ti shikon lojtar. Edhe me Ronin i kishe qenë i mirë, edhe respektin tonë ta kishe, po prap përplasje dhe kishe. Se ti të na leshe me 10% buxhet. Ne sot e kishim hongër njëri tjetrin. Kishim bo show, spektakel, edhe atëherë kishe pa show loja. Po ti je zero, a mendon se je shumë i Jo, ka menç- shpirtin e zi, e ka Pa e shpirtin. shpirtin e dhe Menova zi vetëm edhe zero dhe Ka tana dika. thing, Mendon se thing. është shumë i mençëm, po për kërkasje. Kancerogjene. Mira jote. Shiko, të gjithë këtë që i the ti tashi, Po. le të flasi këtu, Po, ja ma ka kam thonë thonë Randi unë pari. që pa dal nga spektakli, ndaç me ditë. Ja, në, jo me të njëjtën, kështu, po i thash, Pa. Unë kështu e kam Beran, ti më Një jep mu. sekond. Tashi kjo që the ti, është e vërt, ë- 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 është qëndrim apo s'është? Si? A është qëndrim kjo që the ti tashi? Kjo Si që i the ti Po, tashi, po, që ti e, të kishe qenë. Po. Ti mër, zotni, ja ku Anduel, e ke këtë, Anduel, që më Anduel. thu mu s'ke majt, e pra, Ja. Andueli. Po në fal pak, shtyp. Po, pra. Dallimi. Po për ty po flas. Je, dallimi, po që po flet për mua dallimi. Ashtu. Dallimi është, Ku është e dallimi? them që e ke nën sjellë për faktin që ti Albës, ça ke vjen afund syt ton. Po, mu edhe vjen- këtit në sy a thash. Ja, po jo në syt, nuk ku di unë, Se unë mbi sa të një drejta me gjon dyshu. ti Unë atje, kam- kur flasim ne unë kur kam jemi, të kur drejtë, jemi unë- aty në prime, Gjithë secili për ne ka aty të drejtë, në ku nuk moment, shef reagim dhe në nuk dëgjon moment, reagim. Po Ka ti të e drejtë. kishe, ti e kishe Ta ke- menjen me sha, unë e kisha menjen me i dhon xhevap dhe me i No, dhon no, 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 çapone, ja mos pa që ta përdor, no, kuptoj. me sha, jo, E jo. kupton? Shkak, Se me e di pasoj, shumë mirë çka shkak, ka bë. pas, je si qen, je si derri, kam thonë. Ah, jo me jos, po merre me këtë. Jo, po unë, mo- se atë- je tu mua, po ej, pse përmend? Ajo është, Pse ajo është përmend? pjesë që është prapë në të Më mirën fal, tate. se po përmend? Po ti, jo më Me sepse shafët, më për çfarë po përmend? Më tregove mu, më the mu që se di Absolutisht, unë nuk kam pa qëndrimin asnjë tënd. qëndrim dhe asnjë Okej. reagim dhe e Jo, dua jo, një reagim nga Po, ti dhe s'ke një pa qëndrim. qëndrimin. Pse E më pres, do e të pres. rres ty unë, hajde shive ti çfarë po bëjmë me këtë, çfarë A, duket? kështu që e ka, pra ne sa me Po, mbron, ma, pra. Ti Kjo kur është mban arsye që qëndrime, mbron. më thu mu, Më fal, shive pse çfarë Albës- bone? më fal, Ha? pse Albës ja thon syt Qartë. Albës ja them se Alba përballet me mua dhe unë ja them. Po, ai Bam. përballet me ty ai. Po, ai përballet Po, pse kur në është syt përballë. ton? Pse Dhe në ndaç syt me ton? ditë, ndaç me ditë, ja kam thonë dhe këtit. Gjithë sherrin ti e ke sepse gjithë e- e- nga që vetëm me Dallimi. ty nuk është zi Alba. Dallimi dhe edhe edhe i kjo qëndroj. është gjithë pjesa. Edhe i qëndroj, Kjo se nuk është gjithë hera pjesa. parë, është hera E, pra. disa, është nuk është hera parë. E, Pra, e, po po do ta a e them. kupton Oran, Se s'kan pas Oran, interes do ta them Oran. Akoma, se do Oran, zihen do edhe ta këta, them. se do mirë, vi pra, momenti. Po, pra, them. po, Po jo atëherë, që kanë ne- ne unë- plane se unë, janë Kur jam bashkë. përballë me këtë, ja kam thonë gjëra, Po. sepse mënyra ime e të thënit të gjërave, e kupton? Dhe me Albën kam fol veç në fillim, një herë, Kena dy folë herë, edhe veç, edhe ur, përballë, but, pra më ka gjithë. dëgju dhe më ka thonë, kam qef, du ta bëj këtë gjën sepse Edhe më se po. pëlqen Po, ky po. rregulla. Sa herë Bëj ke ti fol, një, sa herë dy, ke fol tre. me te? Sa herë ke fol? E Një, kupton, dy, dhe tre, kam Randi, dhënë kena pas akses gjithë më shumë, momentet. sepse E kam dalë kuptoj nga çfarë po vetja do. shumë kollaj, kurse me këtë s'kam pas nevojë me dalë nga Po pra, vetja. po pra. Sepse ka një gjuhë Unë kam të drejtë, era ka thonë gjithë secili atë- prej nesh bo ka të atë drejtë që- të dyshojë që e qëndrimin ka tonë një. valla. E Unë duhet kupton, i parapri. Dhe me mu, unë nuk kam me asnjonin këtu. Ars- E kupton, nuk i flas në sy të tjerëve për me apo. Ama kur jeni 16 vet, e kupton? Dhe unë nuk Ora, mund shiti të rri. nuk e bën dot mjalë, valla. E kupton, Shiti të rri. se bën dot mjalë. Mbyll Kjo është gojën ajo e që du me thonë. më thush mu, ti s'ma qëndrime s'bo Fal, qëndrim. shi- Po, absolutisht kur nuk shoh e kur nuk E ka di, marrë kam të qëndrime drejtë. edhe me këtë kemi diskutu me Rikun atje, I në sy don't të know. gjithëve, gjithë kemi I don't thonë know. po të njëjtën Unë- gjë. po, unë- unë kam Okej. të drejtë- unë kam të drejtë Sepse të dyshoj. Roni nuk krahasohet me asnjonin Unë kam të nga drejtë. ne, por nga me dhe në momentin që unë e them këtë plako, Sepse jam ka dëgjuar më Se kam dëgjuar me ide, Alba, Prandaj kam të drejtë dyshon të më dyshoj dhe Alba, t'ja them. pse s'po e kupton. Kam të drejtë të dyshoj Ai dhe t'ja flet them. sa se dëgjon. Unë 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 Ja do kam doja thonë një opinion para nga- para se para se me dal. E kupton, para se me dal. Por gjithë ishte puna E gjithë çaj usuli. boni- Po ja, po, Kishin po, nallën e Çaj pikut boni që po mirësia qante, po jote, bote, ora. e kupton? E çaj boni Dhe- mirësia jote, çaj boni aty mirësia jote. S'është mirësia ime. Ajo Ajo që i ka është që thonë dhe mirësi. unë i futa, i dhash pullën time. Atij momenti që ndoshta, ndoshta po të ishe ti, unë prapë s'jam i sigurt nëse do ta bëje. Sepse mbas asaj gjëje, neve jo do ishim duke u hongër tashi. Do kishit therë njëri tjetrin. E kupton? Nëse mos janë Për i krahasime, do kafe. të fare. Jo, jo, po Jo, mirë pra, po jo, kena- se o Çun, Anduel, s'kena- ti e njeh veten tate. Po njoh shumë mirë. Unë e njoh veten Po time. s'dal nga vetja, valla. Por e Po ti fol njohim që- po sipas veten, meje, më thuj. dëgjoj çik, Për e mua- njoh, për më mua jo, dëgjoj s'është çik. e vërtet. Më dëgjoj pra. Po, po, pra. E Për ti- njohim vetë, a do bëjmë dialog? Je. Okej, veten unë pretendoj që e njoh për situata që më kanë ndodhur mirë. Bravo. Nuk pretendoj, nuk dal garant për veten time që e njoh në situata që nuk i kam provu. Unë jam i sigurt Okej. se unë i kam provuar këto gjëra, bro. Në qoftë se Dhe ti do ke flasësh provu gjithmonë këto për gjona, vete. tregon Unë do që dal ke nga jetu. vetja, do kisha thonë. E kupton me këto gjona. Nuk Unë unë me na s'kam fut- jetu me këto nuk gjona. unë është me na Unë kam fut në qenë një lider, lale, më kanë ardhur mrapa. Je, shumë Nuk i mirë. kam shku mrapa Shumë njeriu, mirë, nuk shumë kam mirë. dënu njeri, Absolutisht. nuk kam bo njeri. Kam thonë, Absolutisht, ke ej, qenë. e ke gabim. Për mu veç që mos të marri krah të tjerët, që Okej. mos bëjnë krah të tjerët. Dhe ndryshe është ë, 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 ajo si tush kontenti me Albën, ndryshe është me këte, ndryshe mund të jetë me Frederikun, ndryshe është me Big Mamën. Po, e kupton? po, a, pra, kjo do thotë që mos lidhet drejtë të dyshoj kur nuk është shofer dhe nuk e ngjoj diçka. Ore, ti mund të dyshosh nga mjesi deri në darkë, po nuk ke drejtë të mbjellësh, Na jep drejtim diçka. nuk thuaj ke të drejtë të mbjellësh urrejtje ndaj meje. Ja, sa të bëre, po. Po disa pyetje. Po. Ishën ditë sa me ti. Pasja është e ndryshme ka Si, si, Ka majt zi buket ose grevoriet pa hangër. Edhe zgjidhë me grevorinë. Unë për shembull kur jam kanë në Turqi, E i i i këtë rast qysh për As ti, as ti. As ti. Keni hangër tanë. kam ndaj 20 As ti. ditë pa hangër vetëm Arsyen pse po lëngje. thu? Pse po thu arsyen? Asnjë lloj gabimit nuk është bëm me atë me në taktin e përgjithshëm. Sepse ai ju ka lënë një një, një ngatërresë krejt vogël. Kjo quhet ngatërresë e vogël. Se po të mos ishit pa buk, mos kishit buk me hangër, ishin ngatërresë shumë të mëdha. Pra le të themi Dhe mu kishte fliu dalë të njëri vra. nga këtu, mu fliu njëri që me Buka ka, ka vu përfund edhe burra shumë të mëdhenj. Edhe shumë të fortë. Tash e dyta. E boni gabimi vetëm që unë me kritikoj të edhe kam kritikuar atë natë në sy, i kam thënë, vetëm se jeni të dy të një stili të muzikës, konkurrent. nuk e dasht. Po. Pa, unë kishte dasht për shembull i thënë, ma- me më sjell Pavarotin mu edhe me d- denigron, atë mi thonë ti dil për jashtë, pse në- aty nuk e bëja unë, për shembull, e kam këtë ves. Di- Dikush tjetër do me ecë, e ka kuptuar më mirë lojë sa unë. Unë jam ndoshta që s'bëj për këtë lojë. Unë e kishe bë. Pra, unë nuk e kishe djalë si djalë mirë, si nuk e du me ni. Ai djalë mirë, si djalë mirë. Si Po model. në rast se jena ne konkurrent në një stil Fushë. muzike, një fushë muzike, e kam shumë të zor me të gjyt me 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 A shpallë. ka drejtë kjo? Dhe po ne atë po gjykojmë o Frederik. I tu. Pra, ai ka drejtë vetëm me mendu si don. Ai ka bërë shumë më mirë sepse gjithë keni me hongër me pi si qej aty, hapni e pini vetëm, dikur i kena hongër bashkë, ka pas 35% në kohën ku jam kanë në buxhetin, kena dal nuk kena dal keq. Me 10% ndoshta kishta nuk kishta e, ishta Shumë më bashkuar keq. dhe më shumë. Edhe po jo, pse? Pa, a Është ju kujtohet hipotezë. çfarë bë? Është hipotezë. Me 35% se sa debatet janë bë. Po Frederik, unë flas për vete, unë nuk jam manjak, as i cigares, as nuk e Ne kam problem. bum Çu se- pi, edhe edhe buk, bukë çu. Mund dhimë se rroni, po a, i të ditë, Po pse të flijohet? Prej atje mos dhimë s'ky më shumë. Pse të flijohet Roni? Sepse ju po hani gjithë, asgjë s'po sa ha bukën tënde, i kthjellë Nuk ju është vetëm. ati, mo, nuk është ati, mo, Nuk jo, është i ati, absolutisht jo. Frederik, më fal. Jo, jo. Sa të bukën aty që e han ai dje e sot, o bukën që e kom gatu unë. Okej, E po nuk për mundet shpijet. unë të ta gatuj, e e ti ta hash. Nuk është buka ati, mor, si ka E zëri. E nuk është atëre. Okej. Ma si qenë ka ashtu, Bukën kokë e unë marri. as gatuj, A ke për as për ha bukë. shpijet, e ke Ha? për për shpijet Ku e bukën. more, E e ka more bo- të shtëpia? si? E ke për për shpijet bukën. A sa Pa, ai sa ai pi ku e ka pru? Po tu pra jona. E Po jo, edhe e- e buka e jo, Po, unë jam se çon jona kom merr bukën. vendimi kolektiv. Se kom pru prej shtëpie, unë kom dhënë mund, unë kom det në Po, kuzhinë dhe dikush tjetër do japin mos e jepsh ti. Ha, E ne ta jape atëherë. Mos vinë të më lypin mu. Ma si qenë ka që ashtu atëherë s'pe bëj une. Bëjë një javë pa... Që nuk Bukën bëj, s'e ka marrë të shtëpia. se ju jeni fajtor prapë, se S'ka ju e fëmijëve, dhimeni, e se familjes, ju na erdhët prune. më kërkut mu Dhe me buk. thonë që Se dëshiron- as dësha me Unë hangër, do dali ju dje- erdhët më kërkut, ajde big bë buk, ma humni mendjen. Ade. Mama, Ma nuk si e qenë bo ashtu? gabim, mama, mos e Po, shif po që, jo, nuk po është- jo se mu më zeni fajtor. Jo, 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 jo. Shiko, mos e keq kupto atë Indirekt që Big do. Mama e ke Frederiku po bën Nuk matematik, jo e emocion. ke lënë me bër lojën e vet. Ai ka qenë si Kamalesioti. Me Po pse ka qenë kamaleci jemi? Unë si kom lënë, unë e kom shtyt Ma bërë preve lojë. komën. Qa është koma dhe Kamalesi? Ma preve krahun. E po ma ka pre, se unë me atë Se kam pse qenë e bone e ti lidhur. të thia, ai nuk pat një Ai di independencë. unë ta kisha bo si Dy tre unë, herë si ai filloi të me vonte qit. alo alo alo, dy vërsulesh të gjithëve. Ai Ai për kundrazi nuk ka qenë si unë. Unë e kom shty ai bëj lojë. Mos mendon që Ai ke nuk ka drejtë kur e dash. çon zanin, e? Si? Kur kur e çon zanin, nuk mos mendon që ke drejtë. po Tash më lën mu ta ta ta. Okej, unë ashtu foli Oriku, nëse s'm ke mësuar deri Le sot. me le, le. Unë çashtu foli, çashtu e kam mënyrën e të foli. Roni, dy tre herë ka fillu me dalë prej A po vetes. vesh pak se s'jam të edhe ndëgjuar. Ti kanë ti që i ke kritiku, mbyll dhe gojën ti, mbyll dhe gojën. Pra, a di sa ke që ke modi? Ai dy tre herë ka dalë prej vetes, s'ka ke ty fol me Albën, diskutimet e veta. E, a ka mundësi, a bën pakës, se du ta ndigjoj. Oj Nuri, a ka mundësi Ka dy tre herë Po. ka dalë Roni prej vetes, ka fol më atë ti i ke bërtit prej larg. Edhe unë të kam shiku dy, ç'i më. Se se ke lanë me lujt lojën e vet. Unë se kom lënë Por ka Ronin. vazhdu prapë se prapë Dy ka bërë. tre herë kam pa unë, nuk e di sa keni pa ju tjerë. Edhe të kam kritiku ty, të kam pa me sy që, ej, nuk është quni jot, lënë të bëjnë lojën e vet. Unë e kom lënë atë, unë e kom shty, o e, Riku, e, ta bën atë lojën e vet ai. Unë e Kam kom thonë ti shty. boll, pra stop, boll, bas, Po. u merr më bëj, hajde këtu. Po, E, duke nëse sigur. stop ne ndoshta kena fol E, duhet- diçka po, duhet bashkë, që kesh, kena pra. thonë stop Nuk ose duhet kesh, diçka, edhe e se ndëgjoj. kom dash. Nuk është faji Big Nuk Mamës. është ajo se unë nuk e kom dalu, unë e kom shty. Unë me Ronin Se duhet me majt, me çu pantoll E veta. e veta, Po, bro. edhe me marr, se këtu Po, kena ka ardhur marr, tek e punë, filloi dy tre herë, pavarësisht po s'është ndjenjave, lënë, nuk këtu është leju. ka njerëz duhet me marr vendime që s'na pëlqejnë. Jo mendoni që kjo është një lloj form form lojet që me kolektiv shkon shumë përpara. Shkon përpara, po do theni kamp njëri dikush tjetrit. ngel. Do të theni vazhdojnë kamp njëri vet tjetrit, bin, gjithmonë a fiton ka kupton, oportunisti, sepse ai që rrin mes. Populli, Ajo strategji ose njerëzit e bëme që prej ndjekin romakëve, jashtë, prej grekëve, prej zgjedhin persianëve. kryesorin e sa- Turma e sa saj, nuk zgjedhin nuk ecet në këtë lojë rreth e rrotull. Apo kupton? Tan që ecet Për çdo individ. vëmendje i shkon Big Mamës. Unë jam të Ti unë mund të du Big for ty, Mama Po. po unë nuk pla- nuk them ti stop, mas ban më zhurmë, më del përpara, mas i bie, mas i bie. Shumë logjike. Nuk është ashtu. Nuk ban. Kush unë e pranoj atë Ti gjë, lene ku ti me kom me thonë mos i shpërthy bie? çat kesh ti. Roni deri në çe kom fund. thënë? Eh? Roni ti kom thonë mos i Jo, bjerë. mo, jo, po them, unë po them përgjithësi. fjala. Edhe në asnjë lloj Përgjithësi. Për shembull që flet ky flet ai. Shef zihet limi Unë me di me thënë Nurin, pikën mi. lej zihen. Këtë ke bë gabim, këtë s'ke bë gabim. Do të vijë njëri. Mua shumë është dhim Roni Ose se kur kishte ja do të mirën të I dyve. thash njerëzve, i thash Kur ja do të mirën të plakut, dyve. atë natë. Për shembull, si A për me dalë unë thash? Big Boss. Për të rrinej. Unë me këtë Ndalohet Vesh- thash për ty. Vetëm mbrëmtojnë diçka thash që do Nuk e bëjnë thash për vetë. Big Bastën, po ti As se me ke kanë kuptuar, nuk kuptoj. vazhdon mos Jo, Sa po, është djalë i mirë, është i zgjuar. Se është kontradikt me atë që të thonë. Po ti bëj çfarë duhet, po i marr tha. Po ne, po është kontradikt. Kaq, tha. Shumë të dy, ata Pyete, se këtu do vi prapë. Unë nuk kam kundër Se më dhim, te Oriku më dhim. asgjë. Unë nuk di me E në qa mu me më ka vërtet. dhim. Unë me Ronin ti si thysh unë nuk e kom dalu, unë e kom shty Ronin boje. Unë me Ronin as më ka interesu loja, as që e kom. Unë Ronin e kom dash shpirtnisht. Unë kom qenë e lidhur me atë Atëherë, tjetër emocionalisht. gjë. Si me ty, Kur si me ju vra Limin, si me Ajkunës, ju Ronin. vra Me Omeri. ditës pare kom e kom bërtit këtë Edhe gjë. është kur ju Ju vra dubre Muji. tipi jam unë. E caktonte vetë me veten e vet. Çdo kush e ka përgjegjësinë vet. Është i madh Roni. Çdo kush e ka përgjegjësinë vet, a do ndikohet a s'do ndikohet nga dikush tjetër. Po pra, aty Po ta përgjegjësia flasim ishte realisht, o- apo o- jo? nuk e tregoi kokën ndonjëherë, nuk e qiti kokën. Po nuk e tregonte, unë i kom thënë tregoje, tregoje i kom thënë. E mas e, e disha se paragjikoni ju ndale ti i ndikon. Qa dush bën i kom thënë. Ai ishte shumë i butë për Nuk me qenë i, bën i ai, keq. nuk ai Roni e ka nxjerrë Roni më ka kokën, më, thënë. po se ka pa njeri. Ky është problem. E, A se ke pa hiç? Fare. parë që është i Ore, tjetër, ne e shohim, mirë, mirë. Mirë, mirë, një sekond. Jashtë, jashtë është gjë tjetër. Nga hija, është e E mbuluar. kupton, nuk e kanë pa Rasti ka ato që që det kanë hanin, do hanin, do votu pinin. funit. Sepse Edhe që ata doni. që shikojnë, shohin kush është më i keqi, nuk shohin kush është më i miri. Nuk e nxori publiku, Nuk Randi. shohin. Këtu këtu hyn sken Big Boss Jo, jo, në këtë rast. publiku e nxori, se Publiku ai ja pa, doli- publiku, Ai mund të jetë publiku e mund nxori sekond. dhe ky ja Një muri sekond, punën. nuk e, një sekond. Dhe ky Ajo- e mbrojt. Një sekond. Do bëte Po mos njerën. ishte bo ajo loja. Andoj. Kishin dalë nominimet, Do në bëte njerën. rregull. Në rregull është Edhe publiku. zgjodhi Qa? mund të Po e mirë vendosi përgjithshme. ai, e vendosi. Po pra ai e vendosi E me kisha- rikthy ose Ajo jo. është përgji- e për- Nuk e- është vendosi me përveç mori- përzon Ronin. E përgjithshme Okej, Roni. nuk e shiti. Ajo është Largo të eliminuar ishte pyetje. Ai ka po interesin e vet, ai ka thonë Ai një ma pak. Gjitha këto çfarë po themi ne i tha përpara ai. Dhe unë menova që ai po e Ja. bën, domethënë po na lë me 10%. Isha i sigurt 1 milion përqind që Aty ky aty thonë, do aty aty mante thonë, bro. Ronin. Aty aty Por thonë. ky, Na e t'ja vun kupton, pa në që njerëzit ta logjikën e dinë. vet është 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 punë për atë, a nuk di ta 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 akuzoj, nuk mund të që e ke dash, se është një moment, 10 sekonda ti do dash shapin nga sheqeri. Vet Albano e tha aty, do vi një vje, është një gjë tha që e kupton, do prini njërën dorë ose dorën tjetër. I cila ishe, o do largoj, o do hajë 10% Okej, buxhet. e ja po them Të unë dyja qofse do të ishin. binte ty 10% me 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 këdo, nuk është vendim i thjeshtë. E kupton se ti nuk e di se si do reagojnë këta njerëz pa bukë, pa ujë, pa cigare. Nuk e di, plako. Nuk janë të gjithë. Tash i marrin derdha ato të dy legjeret që i kom bo, edhe Jo, jo. momentit nuk ha. Jo mi. Jo, po. Po jo mi e ke bodi ato, ja ne. Jo, mos i ashtu, se unë e rri pa hangër. Edhe kom qenë gjendje të rri pa hangër. Po, ti je ti si më vlla. Është nuk Limi, nuk Limi. absolutisht njeriu më i i i që o, dhe Eran, me djeg për vlog Nuk po kuptoni je ti hipokrizinë dhe e vetëm madhe ti që dhe unë ndodh. po ty të Në kuptoj. këtë lloj diskutimi Okej? që u bë. Asnjë Hipokrizia tjetër nuk është e niveli- kuptoj Është në nivelin më të në ulët. raport me dashurinë Ai ndaj do po, Ronit. Ai flet, i jep Okej? pse, unë mbështet at- artistët e rinj. Kaq. I erdhi në dorë për ta mbështetur. Jo, se e nxjerr një muhabetin sikurse unë e, e kom para ndalu Ronin. Jo, jo, unë, jo, unë, ajo unë është- jom ajo, Jo, jo, jo. shkaktarja. Roni boni lojën e vet. Roni ka bo lojën e vet, edhe ka bo lojën shumë të mirë dhe shumë të bukur. Por në këtë format më i miri ikën. Ikën. Kaq është. Nuk ka aty. Roni ashtu ishte, nuk bëhet dot ndryshe. Edhe me i thonë ti ike ziu, nuk zije. Ronit kur ju mush Më kupa, ma bonte, o big, unë du të mirën tash e s'pi njeri. unë, që të keqen. Edi, po tash mos mos ej, një gjë, mos i mos i mos i teka, edhe unë u mërzita me ty, e kupton ti që the ka qenë mo Demeli, u bë me ty. E thash pse ma boni këtë, pse Demelu, pse unë? Pa kupton, kjo është, çka kemi ne të dy e themi. Nuk e fusim xhep. Nuk e besoj që Big Basta Kjo është thelbi. Ti për mua unë nuk jam Një, po të them. do me thënë dakord me Beleri ka qenë atë gjë. juri. Roni ka vendos me lujt ashtu. Për herë të parë. në një Që t'jetë i format mirë me ku mirësi me shfaqet ashtu. për parë talent. Të gjithë Në atë- unë përpiqesha ta imitoja, nuk arrija dot, se s'jam aq i mirë. Beleri ka Edhe unë i kom Okej. thonë. Atëherë, Jo, jo vetëm ai e ka bërë lojën e vet. Ajo ka qenë e publikut. Dhe jo më kot mbase ju dha fuqia këtij, që është i ftohtë nga të dy palët. Prandaj u dha fuqia, Edhe ajo ishte që ky të vendosi pa emocion. Kjo ishte fazën e dytë. Ndërsa unë po them Sepse ne nuk e dim çfarë do kishte ndodhur më Për mbrapa. parë në televizion, që ka bërë ka qenë në një garë. Sidrit Beleri e ka Po pra, përkrahur, ka qenë Po pra, se mbështetje për atë tu dha se doli i pari pra. Edhe ajo sot e pohon. Po kjo është, por natyra jote është e ftohtë. Ka qenë ai. Edhe një herë. Maroj. Fifi ka punu S'ke me emocion, mish, iku. Me shpirt Po. e me Këtu djerë, kjo pje, kjo lojë këtë gjë do. Këtu. Njerëz ftohtë, Nuk kush është iku, kush kalo. pas saj që i ka Jo, dhënë. hajde bëu partizan kot në kot. Fillim s'do. Po, As mu s'm ka thonë kra- askush. Jo, o, gabim e ke. As mu s'm ka Po, thonë. Leca ke fol ti me të unë e di CV. Ishme mos shko te Fifi hun. Po zemra, nuk po them që ai nuk punon, punon, po them në fillimet e saj, fillimin e saj për E herë di të çka ka parë. vujt ajo për me me E ardha di, ty me e njoh di, e di, e di dhe me e di dhe të gjitha muhabetet me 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 shokët e tjerë me të gjithë. I di më zemra. Të betohem. E di për çfarë rasti po thotë plak, se i di. di unë, vllai, që Por, para 10 Po them, vjeç. po them një ndër ta, Historinë se e çdo Beleri është artisti, një ndër minimumi mbështetësit 10 për vjet. artistat e rinj. Tani ti kur thua unë Po mbështes nuk është artistat e ai rinj. ai nuk është Ai nuk unë. është, nuk është. Ai nuk është unë Nuk që kom është. produksion, o Ai vlla. jep Ai za, vlla, ai jep za, ai jep za. Ai Qa do me thënë unë? maksimumi i Ai tij e bën një mundësia aty, për future. shembull, për mos ta Big eliminuar. Basta maksimumi zgjedh dikë me bën future, zgjedh dikë për me marr pagesë ose zgjedh dikë për me prezantu si ja kanë kërku tjerë. Tre rrugë ka këtu. S'ka, ai nuk mundet ai Po i me pas zgjedh shfaqur, industrinë e muzikës. Nuk është më i industrisë ajo Dy bro. këngë shfaqur. Një me Dafinën, një që bër këtu. Ë? Me grushta pistoleta kanë shkuar. Çka ka bërë? Me grushta pistoleta kanë shkuar. Po. Kush? Nojsi me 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 stresin. me- Po më jam unë e pjesë e tyne. Po, më më. Po, i di unë çdo histori Po si jam. të më pjesë. kallzon ti? Qa Jo, njefti, prej prej gjeno. Unë po them ndryshe, po them për mbështetje. Thotë që mbështet artistat e rinj, por Po nuk është Riku, kërkuar. shit, e po pa e thënë edhe Rikut. Më fal për shprehjen, kërkoj ndjesë, a ka që do më thosh, Kush? muti nuk bëhet mjalt kurr. Unë edhe Nuk bëhet, nuk Eser? punosh me shenshu për me me Eser. nxjerr, me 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 Unë ti? ofru bukur. Nuk bëhet. Shit A, është shit. That's it. Shit është shit dhe ne duhet t'i thonë që ky është shit. Nuk mund të thonë që ky ka mundësi që të jetë edhe mjalt. Jo, ky Edhe është pse shit. të kam gjen, Bëmë me pra provu tash, do të thënë, ë, jam kundër ti vën kopertinat. A jo, absolutisht jo. Po, vlla, Absolutisht Gjoni jo. kopertinë ti. Mu më Kjo- intereson kjo edhe që mendimi ka i ndodhur, që larg. kjo që ëh, ka mendimi i ndodhur, botuar, Kjo Kjo është Dakord, mo, ti hera maja e dhe parë në Thuje ku dush, qa, qa se? Në këtë episod, në që Nuk jemi ban të orë. gjyshin, Okej. Mos harroni se mas dy javësh, mas tre javësh, mas një muaji kena me kon në të njëjtët zgjedhje. Kështu që më mirë Ta tërheqim pak veten e ta shohim se ka me ra. Mana, tri ditë më janë njerëzit që janë dashur më Jo, fort. varet, ja, nuk mundesh. për mua. Tri ditë. Ja, ja, varet, Tri ditë. varet çfarë personazhi jam unë. Po, Ore, unë po të them situata që unë nuk jam produksioni. Ai, unë Unë nuk e s'krahaso. di çfarë të sjelli produksioni. Unë nuk krahaso. Unë po të them, Unë krahaso me Big Boss. ky është veç fillimi. Po, dakor. Këtë po du të them. Por, Ja. jam duke thënë, kur ti e shikon që ke muhabet me një person afër, këndoni, kërcen e tap. Madje, madje, Roni vinte te unë, O ka bro, ardhur duke publiku më thënë nuk i që mos se po intereson gabon. publiku qa sa e duan këtë. Ti tënde, edhe mu, valla, do të na tënde, inter... valla. Po pa Fal, tjetër, ato ma, do më ai thia. tregon veten, Ato do më gjithë thia, secili Po, tregon po, veten. Ato do Po, më po, thia. publiku Këtë po ti themi ne. Publik, se publiku e nxori ata. Po ti e ke ndorë ta kthesh, si mik që ishe. E janë nguli thikën, babë e gjeti tulla dhe bam. Po, vllai, That's it. tani- Këtë Po, këtë gjykoj këtë do me publiku, dolë. Publiku të nxjerr vlla. Me S'pëlqen pa nxjerr. kështu direkt, direkt, është shumë keq si situatë. Por njerëzit që kanë vizion edhe shohin për tej e për tej, është Po, mi pak pyetje, se situatë mos e s'më përgjigje. loje. Cili është vizioni i këtij- Edhe, i- edhe qëllimi i mua kësaj me që më bëre? pa nxjerr, ja kisha dhënë dorën, vllai. Cili Mirë është qëllimi pafshim. vlla? Ore për zotin pyetje cili është qëllimi? Të kemi mish e bukë, të ham të gjithë. Po vllai, mua Është ikën dhe një. Qëllimi. A je më i lumtur me të zjerë dy? Objektivi është ikën dhe një. Publiku apo partneri? Ikën dhe një. Çfarë ndryshon me të zjerë por- publiku dhe partneri? Ta them unë ndryshimin. Ah, ah, Po prit. Atëherë, nëse mua më nxjerr publiku, ah. e prit se po më flet në vesh kjo. Basta po flet arsye. Doli i fundit nga votat. Do kishte dalë edhe po të mos u bota ajo gjë. Do kish dalë tjetër, shans është tjetër. Edhe edhe plus Tu dha pastaj një që shans. nuk kishim as sfidë për buxhetin as gjë dhe duke parashikuar se çfarë do ndodhte. Po shumë bukur, Po, mirë dek gjithëve. shumë, Ma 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 O, shpejt. dek shumë, baba Po e Vanga. njëjtë, me e njëjta ndodh edhe edhe pa, edhe me buxhet. Prap hajm e, njëri tjetrin. Apo? Edhe pa buxhet dashim njëri tjetrin, edhe me buxhet, të paktën Ronin ta kishim këtu, një shans ju dha, ti nuk ja dhe. Kaq. Këtë Mos mundo ta Këtë stolisish. të thonë. Nuk Po jam mi të ma thonë vdis as tash, ma më gjë. ja bun. E. Dëgjoj, më the mua ti c- më mirë publiku apo Pa. partner apo shoku? Ta çfarë ndryshon? Pas Çfarë Çfarë ndryshon? ndryshon? Ja ta Vdekja. them unë. Qa, mi, Ja ta them akullore. unë. Midis, për Akullore. shembull, më fal. Midis Albës, A do midis më ti mund Yllit, ndihmojmë? midis Big Bastës, midis ë, Nenës e tjerëve me radhë, unë nominim. Nëse më nxjerr publiku, halal vlla se ma ka vlerësuar lojën dhe më thotë sjell për këtë lojë, dil. Halal. Ama më fal të nëse më nxjerr Andueli mua, nëse më nxjerr mua, është pabesi e tij vlla. Se nëse më quan më thu, e, është pabesi e tij. Fal, qa bëri- Është më e rëndë. Qa bëri Andueli tha Nuri. Që i shkau, një sekond, pusho se ti se di qa do them. Jo, jo, Ja, kam ja. gjithë javën. Jo, Ti se di qa do them. Jo, por nuk e Ti di. nuk e di Jo, qa po e do kuptoj them. ku do me Po dalë. qeni Ku? ton, Qa? tan të Jo, zgjuar e në ke këtë shumë gjë. gabim. Unë kam gjithë Ti javën. nuk e di tërhiqem. qa do them. Unë Prit, kam- mas ne nxitohu. Hajt, Prit. hajt, vazhdo, hajt, Ashtu. po, fal. 1 milion% që është është nga që e ka pas në menje që do thot ty, e kupton ti, është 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 frame ajo. Bam tikën truni, tikën goja. Ti u bën verem. Po. Okej? Jo, s'u Me të se unë- drejtë. Unë e njoh atë në O, studio. vlla, Dgjoj, gjithë ti e javën. njeh, Jo, një jo, jo. sekond më ta mbaroj menimin Po ti tim se nuk e unë di çka kam fol gjithë me të gjithë javën, o vlla. Po nuk e Me di të- më me fare. gjatë gjithë javën, Nuk e di unë pra, deri unë në po pikë them të që lojës, pash. Nuk të konsideroj Ore. të rrezikuar dhe unë, sido që të jetë puna, as nuk të shoh dhe i kam thonë gjithmonë, një palë atlete fut, po nuk e shoh se e di se ça, e di se çfarë loje është Se të bërë. pra, E di. Se ka dhënë për loje, E, e di don pra, publiku. e di pra, edhe e di. është- Janë Dhe të çfarë mira ka arsye. Vllai, i kam thonë vetëm i palë Bile atlete ai një ai fut ma çfarë, mbylli, për çfarë. hapa valixhe ma mbylli. I ka vlla. Mos e bëj. Tash mund të mbaroj. Pra, në rast se Nuk ka unë nuk i lidhje me kisha këtë. aty 8 veta, më Nuk thonë. ka lidhje, unë s'po "Ah, kërkoj Erandi arsye. do Unë po them gjë tjetër fare, ky po thot gjë Erandi tjetër. thotë që ashtu Ti se dhe s'kupton ai çfarë që po tha, them unë. Po ishe punë sekondi. Ti di Ai më pati mirë kot se mu mendohesh. ça du me thonë unë. Punë I bje kësaj. sekondi. Punë Një sekondi. sekond. U- Unë kështu e pash. Unë unë pash reaksionin e këtij. E kupton? Që e kisha Unë e aty. nisa për loj, po i Dhe unë, sepse unë i gjuj këto raste. E Jo, kupton po, si se- sillen njerëzit ke në rënë momente pre, pauze ke rënë kur kanë një atak, bam. Ke rënë prej e lojës. Jo, jo, s'kam ra prej e lojës. Se unë e nisa me loja bëra, unë unë e Edhe shikova s'ta moj vllai thash. Një Nuk sekond. jam për kështu S'ma lojë. mbajti lojë. Ju Nuk ra jam për prej kështu lojë. lojës. Po pra, Kam tjetër qëllim. Mi pra, kush ra prej e lojës? Po pas e pas I ke don't marrë care man se seriozisht. qa bo ti, e kupton, mu s'mi intereso. po Ajo pas që e di pash unë unë nga ke ai ty, muhabeti. ajo që pash unë ke ty, Po. gjëja parë që më erdhi në mendje, e kupton, instinkti i asaj punës Po. të mirë, ishte pikërisht si e si të gjesha momentin me të thonë që i ka rrëshkit goja, sepse nuk e kuptova, nuk e a, nuk pretendoja unë që ta njoh Florin. Po, dhe më the. Me të Nuk e maj. qetësu Më the. ty, Më the. sepse nuk desha që ti, sepse nuk e besojsha që ai vërtet do para teje do votonte Nurin. Ama tani Okej. bëjmë gjithë sikur O, s'ka Prit ta mbaroj me kuptosh, zemër. O, Prit sa se se të po se dëgjova dot në fund. Po, e, nuk unë po dal dot. them qa thash unë mi Alba. Unë e pash këtë të shqetësuar dhe instinktivisht unë u bona me këtë. Sepse jam instinktivisht, si natyrë, jam me njeriun ma të dobët, në kuptimin, Me viktimën. me atë, me, Oh, sa jo me keq. vi- viktima s'ka këtu, e kupton, se jemi Oh, gjithë, oh, sa por keq. në, Në në, dallova që kishte thjesht kështu për show, jo Oh, se sa keq e vërtet Big ra Basta. pre asaj që bëri atë dueli. Levicni, ke po ku janë nomination, ke ke don ti. Edhe sa të sinqert jeni këtu tanë. Edhe i pari që është i sinqert, do të ngjujnë me gur. Po, re, këtë do të E, bra, po tani Do çfarë t'i jeni? them emra. E të bërë të, ja, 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 me të emra, unë kam bërë. thënë. Unë atë, unë Big Ishte e Basta, prisha partinde. midis, e, Yllit dhe Albës, nuk e shikoj të rrezikuar valla. Unë për veten time them. Ke? E kam thënë, pavarësisht antipatinë e kam për atë, po midis këtyre dyve nuk e shikoj të rrezikuar. E kam thënë. E gjithë ja kam thënë dhe në sy. Jo. Sa është e sigurt s'ke që del, radhë. a kupton? S'ke radhë, nuk e radhë midis këtyre dyve. Që lloj ironi, kot pa lidhje. Domethënë, shikoni, Ashtu është këndvështrimi nga gjitha publikut. gjonat, formati është A ka thënë shumë i Seneca qartë. dorën Nga që ato se kafshon thoni, puthe. Ato ju bin kokë. Ha? Seneca, po ju them. Jo, ma ka kena thënë, vu, absolutisht po. Para se më bë 36 Atë që vjet, thu nuk e boj, e ajo ka të thënë, bjen dorën mas që se një kafshon jave, dot, ta më mirë bësh. ose armiku, Po, e po se vërtet. vrarë. Dhe ky është agaj. E Rretullohet, kupton? çdo Kush e Se ka ju thënë? harroni që dhe Se agaj di unë kush e lun. ka thënë, po, e ka thënë, po. Unë si njoh Për gjërat që themi që si bëjmë, pikërisht ata na i sjell. Si njet. Bravo. Se na kënaqe. E lude, e, Roni u zi me Aty do dallohen Albën, e, ishte me Albën dhe i vuni bashkë në sfidë. Ti ishin ekip. Marrë Kur na muhabet. vjen ne me me Big Bossin gjithmonë, është e dukshme, o Eran. Po, pra. Është e dukshme, Qa ne ke të dyve atje? na vjen gjithmonë me Qa këta do dy. me thonë kjo Është që e dhe dukshme. aga i lun me ne. Si? Po, patjetër. Po, Absolutisht, dhe po. pranej, pranej, Ose ti pranej. Po pse na ka dhënë një sfidë ne Në që fakt, di dikush e me shembull tjetër, pamundur. Në fakir, Po, me shku në fakir ju dilni me sfida. Në fakir unë nuk dal me sfida vlla. Nuk dal se juve, jo se nuk dini, e kupton. Ne Jo, plak. kemi muhabetet, konfliktet tona, në një farë mënyrë krijohet një lloj produktiviteti, cili është vëmendja e të gjitha me radhë e audienca. Juve atje e, e keni jeni keni një raport shumë të mirë. Po ta po e di, po, po mua s'm ka ardhur asnjë sfidë, as gatim, asgjë. Jam një që rri më shumë. O zemra, po lërë shkollën tani Fredi si na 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 e strurit i shkolla, shkolla, lërë se ndritës. Po ti ra. Unë po them për lojën vlla, mos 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 më ngatro me shkollën Frederik. Jam duke thënë për lojën. Hëndra realitet Jam është Nuk po di jo çfarë për flet. lojën të jap unë leksion ty këtu vlla. E kupton se Dy, ti ka ardhur hajde, në leksionin e hajde, jashtë, e hajde kupton? me. Se Male, një dy, mbrapa, tetë dash me vjeçare, dy tetë duar, dash me çka njërin. vlla ky jam, ç'a të bëj unë? Ç'a do mbrasësh për Po jo, ignorancën? po ti, po a, Do si- mbrasësh? Jo, Qa? po po s'do Do më ofendosh? Po s'do të me push down ato që janë Po shumë mi, në tetë. unë jam duke thënë një opinion për lojën ti la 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 la. Po dale vlla të flasim gjithë do. Po do që të flasim. gjajmë, bën ti nomin atje prandaj të dy fill. A ke harruar që ardhe me, me gjoks me këtë prej aty deri atje, ti mbaj topin?